Peshkopia është ndalesa e radhës e Ministrit të Arsimit Myqërem Tafaj. Ai ka inspektuar nga afër punimet që kryen për ndërtimin e gjimnazit të ri të Peshkopis, I cili ka pohuar se po eci me ritme të shpejta. Sipas Ministrit të Arsimit, në qarkun e Dibrës me fondin rajonal të vitit 2011, është investuar për 12 objekte arsimore që do të vijë në shërbim të nxënësve dhe mësuesve në vitin e ri shkollor që nis në shtator. Ndërkohë që për vitin e ardhshëm pritet të vijë në zbatim edhe 8 projekte të reja. Për të përballuar këtë rritje të shpejtë numrit studentëve dhe për të krijuar kapacitetet e kushtet normale të mosimdhënies, po investohet për rikonstruksionin e plot të godinës të themi një gjimnazit, se gjimnazit të transferohet në godinën e re, së bashku me godinën e gjithë shkollës pedagogike dhe me këtë investim ne zgjidhim përfundimisht çështjen e kapaciteteve hapësirore, auditore, klasa, mjedise të tjera të nevojshme për studentët, për procesin mësimor, për filialin. Shkolla me kapacitet 1100 nxënës financohet 40% nga buxheti I shtetit dhe 60% nga Banka Botërore. E vlera e këtij investimi është 1.6 milion dollar. Nevoja për një gjimnaz të ri lindi pasi ambientet e ndërtesës ekzistuese ju dhan filialit të Universitetit të Durrësit të hapur para 2 vitesh në qytetin e Peshkopis, ku aktualisht numri studentëve I kalon 1700.